buscat-se, camlindur në Korç, kam ikur që 2 vjetë nga konca kam vajtur në Greqi, jam rritur në Greqi, rri në Greqi 17 vitë, aty rri me gjithë familjen, losë në Paoku, jam shumë mirë, kam berë një kontrat, dimojtë familjen, jemi shumë mirë. Me një trup të imet dhe shtatin e shkurtër, por me një forcë të madhe dhe me krenarinet e qenit shqiptar. Ky është Ergys Kaçe, një nga elementet e rinj që afrohet në skuadrën e Debiazit, duke bindur me lojën e tij në një sezon fantastik me nën kampionat e Greqisë PAOK-un. Të arrish në këto nivele për më tepër vetëm 19 vjeç, nuk është as pak e lehtë. Është e vështirë që të bësh futbollist, do shumë punë, të, të lojë top, duhet të kesh fat. Është një gjë që nuk bësh kollaj të lojë futboll. Është mirë të kesh familjen me vete. Është shumë vështirë të rrish vetë pa familjen, se je rritur me ta, edhe është vështirë të rrish pasaj vetë. Shqipërisë në këtë edicion, pavarësisht rezultateve të arritura, i ka munguar një zemër luan si Altin Lala. Por në këtë prag ndeshje askush nuk nguron ta shoh Kaçen si sozinë e ish kapitenit, fal grindës dhe shpirtit luftarak. Unë jam ngushuar që më krahasoj me Altin Lala, po jam akoma Altin Lala, që jam akoma i vogël. Altin Lala është një luftar i madh, shumë histori e madhe për Shqipërinë. Unë akoma i vogël, tash fillova, kam shumë vite për para, duhet punë se të arrish në një level shumë të madhë, si s'ka arritur Altin Lala. Për te eksperiencës pozitive me PAOK-un që siguroi pjesëmarrje në Champions League-ën e ardhshme, Kaçe ishte autori disa pasimeve për gol, por dhe një super goli kundër Panionios-it. Me gjitha të, ajo për të cilin ai me zipret është ndjesia të luajturit me fanelën atë dheu të ti. Është ndryshe kur lotë për shtetin tëndë, ku je lindur, që jemi tërë shqiptarë në familje, është ndryshe kur lotë për klubin që jemi shqiptarë, edhe është mirë të lotë për Shqipërinë, që nuk është mirë të ndroshë, që je lindur në Shqipëri, është mirë të lotë për Shqipërinë, që zemra është shqiptarë. Edhe pse 19 vjeç, Kaçe di fort mirë se ku duhet të bazohet suksesi i tij. Tre pika thelbësore që për t'i mbajtur gjithmonë me vete, ka gjetur një mënyrë shumë origjinale. Mbi këto parime thuren dhe ndërtohen ëndrat, objektivat e ardhmja. Shëndet, zgjuarësi dhe fuqi. Kam munduar vetë. Është një gjë që e ndjej unë dhe si dua të vazhdoj. Se e para shëndeti, e dyta është zhvillim për jetën, edhe fuqi që të mbahesh lart, të rish i fort. Në Shqipëri nuk andras të losh në butoror, të losh të vëm sa lart, më shumë lart sa bëhet. Me futboll dashi me klub nuk e di. Si ti të shkruaj, si ta them, nuk mund të them unë të veten e rali, nuk të bëj, atë e di vetëm Zoti.